Islami në përmjetë hadithethe, libri i gjasht, perjuda e ignorancës, burimet e dijes. Pe i kamberi pa që i qovë mbi të, herheri ka përdorur ose i ka miratuar edhe vetë ato. Njënë nga këto, ishte metoda interesante e quetur kiafe. Kiafe që konsiston në spekulimin për prejardin, moralin dhe karakterin e dikuj duke parë strukturën dhe organet e tij trupore, ishte një degë e rëndësishme dije në kulturën e arabëve të Hijazit të periudhës para Islamit. Në sajtë i tek që mbështetej krahas përvojës dhe spekulimit, edhe në aftësit depërtuese, ferrase dhe lërgpamësi, basire, sigurisht që nuk mund të përfitoheshin konkluzionet sigurta, si që ofron shkenca e mjekësisë sot por disa fise kishin spikatur në këtë deg dieje që ofron të informacione rrëth originës një rjotë si pas mundësis të asaj kohë. Pretendoj se fiset Beni Mudlijgj, Beni Lehebë dhe Beni Nadir ishin profesionalizuar në mjeshtrinë e kijafës dhe firasës, deportimit. A ishja për cilë këtë episod lidhur me kijafën. Një ditë, Zedi bën rrithë dhe Ibiri usame, Ishin shtrir për tokë, kokat i kishin buluar me një tsobë kadifeje, kurse këmbët i kishin të zbuluar. Një kaif, njohës i kiafes, nga fisi i mudiligj, i quajtur Mugeziz, hyri brenda dhe i dërguar i Allahut pa që e qofëm i të ndodha i aty. Kur Mugezizi tha, pa dyshim, këto këmbë duhet i jenë nga njëra tjetërë. I tërguari e Allahu të knaq nga këto fjalë dhe duke hyrë në dhomën time me fytyrën që i shëndriste nga gëzimi tha, a nuk e dëgjove pak më parë, mu pa këmbët e Zejdi i bën Harithit dhe të usame i bën dhe tha, pa dyshim këto këmbë i janë nga njëra tjetra. Pe i kamberin fisnik e gëzoj pa mazë fakti që mu gjëzizi shpreu një me Zejdit, i cili në periudhën para islame ishte i birësuri i të dërguarit tonë dhe më pasu nda nga kjo birësi dhe usames të cilin a i e donë të shumë. Kjo sepse fakti që zejdi ishte lëkur bardhë, kurse usame i zeshkët që brëshkas për thashethem e të ndryshme për lidhjën e tyre të gjakut. Ky gëzim të regon se pejkamberi pa që e qofën bitë, u qëtësua për qështjen e prejardhës së usames dhe se a i i kushton të rëndësi i kiafës. Po ashtu, edhe fjalet që i dërguar i Allahut pa që e qofën bitë, thanë lidhje me pozitën e fëmijës që do të linte nga bashkëshortja e uve nga e cila a i u shkururzuo duke umalkuar me styre katër herë pas pretendimit të ti, se bashkëshortja kishtë patur mardhënje jo legjitime, tregojnë se a i falë larkë për basire, aftësisë depërtuese ferase dhe inteligjencës fetane së tij kishte përvojë dhe në kijafë. Rëndësitë veçantë si tregues i burimeve të ndryshme të dijes në periudhën e pejgamberit paqja qof mbi të, ka ky transmetim. Një ditë u vë një nga nxënësit e rinj i tha mësuesit dhe tezës së tij, Aishës: "O njerës, nuk më habit dituria jote." Them bashkëshortja e të dërguarit Allahot dhe bia e bubekrit. Nuk më abit as njohuria jote në poezi dhe mbi popujt e periudhës e ignorancës, përse rithem e bia e bubekrit, sepse a ishte në dërmë të diturit në popull për këto qështi. Por më abit dia jote në mjekësi, ku e keni mësuar atë? A ishja duke i në sup, ju përgjigjë. O urve i mi dashur. Në kohën e fundit të jetës i dërguari i Allahut usmur, ndërkohë nga çdo an vinin delegacione arabe dhe sugjeronin kurra të ndryshme. Me to unë e kuroja atë. Ja kështu, njohje e poezis dhe genealogjis, për të cilën flet urve, edhe në periudhën e ignorancës dhe në periudhën islame, konsideroj si njën nga burimet e rëndësishme të dijes. Veçanërisht poezia ishte një nga mjetet më të rëndësishme të komunikimit në atë periudhë. Poezia dhe kombi arab identifikonin njëri tjetrin. Ngjarjet e përditshme, marrëdhëniet dhe të rejat politike, sociale e kulturore që kishin të bënin me shoqërinë, i përcilleshin shoqërisë arabe me ndihmën e poezisë. Prandaj Ibn Abbas i ka thënë se kuptimi i fjalëve të paqarta, garib të Kuranit, duhet kërkuar në poezinë e periudhës i njërancës, nga që poezia është platforma e arabëve, Tuk e qënë se poezia i njërancës reflekton të mënyrën e jetesës dhe nivelin kulturor të njëriut asaj periudhe, quhej divanul arab, platforma e arabëve. Herëherë poezia ishte fryt marzi e dhe njëranca, kurse herëherë vargjet gjallëronin pretendimet e pabazat fisnik dhe arab. Ndo njëher si pas rastit, Poezia ishte vetë e vërteta. Kthej në mjet në gojën e Arabit për të përhapur të vërtetën, si që prehet dhe i dërguar i Allahut pa që e qofë bitë, kur poezia fliste të vërtetën, qofte dhe në gojën e mohuesit në muslimane. Frumzimi që në poezia, bënte që ajo të lidhet me njohjen e të fshektës. Në botë kuptimin e Arabve, Poeti ishte njeri që kishte lidhje me qenjet për dhe që merte informacione nga këto qenje e ua për cilë të njerëzve. Arsye pse tentonin ndonin që zbulesen hynore që soldi pe i kamberi pa që qovën bitë, ta përqmonin duke e krasuar me poezin, ishte se edhe kurani mbështetej në dijet të fshekht, gajbë, rabët e periudhës i njëranësës të cilët thonin valë, a ti braktisi me hyjni tona për shkak të një poeti të marr, me këto fjalë kërkonin të thoshin se Kurani nuk ka burim hyjnor. Pretendimeve të tyre, Allahu në Kur'anin Fisnik u përgjigjet me fjalët: Ne nuk i kemi mësuar atij Muhammedit, poezin, e ajo as që është për të. Ky libër që ka sjell është vetëm këshill dhe Kur'ani i qartë. Ensab gjenealogjia, si kurse poezia dhe oratoria, përbënin një aspekt të rëndësishëm të kulturës arabe të ignorancës, me të cilën ata mburëshin kërshit të tjerë. Njohja e gjenealogjis, ensab, nga një njëra ani bashkonte ata që kishin preardjet për bashkët, nga anë atjetër përbënte të një nga temat kryesore të letërsis arabe, në përmjetë së cilës ata krenoheshin për famën dhe autoritetin e tyre dhe i përçmonin rivalet. Në këtë kuadër, çdo fis kishte gjenealogët e vet, të quajtur Nesab, të cilët dinin prej ardhjën dhe gjenealogjinë e fisit. Dihet se i dërguari i Allahut paqja e qof mbi të, herëherë ka marr informacione nga Hasan ibn Thabiti dhe Ebu Bekri lidhur me fise të ndryshme. Mësojeni prej ardhjën tuaj aq sa ju duhet për të realizuar marrëdhëniet farefisnore. Kutras me dhe të tjera të ngjashme me këtë kanë bërë që gjenalogjia të mësohet në periudhën e sahabëve dhe pas tyre, dhe si rezultat është zhvilluar një shkencë dhe literatur mbi prejardhjen, subjekt për të cilin janë shkruar shumë libra. Nga ana tjetër, i dërguari i mësirës paqja qof mbi të, e kanë ndaluar mburjen me prejardhjen dhe përçmimin e të tjerëve për shkak të prejardhjes së tyre janë katër gjëra që kanë mbetur të ndjekësit e mi nga traditat e ignorancës, e ata nuk mund të i praktisin lehtë ato. Ato janë mburja me preardhjen, përçmimi i originave, të kërkuarit e shiut nga yjet, dhe vajtimi të vdekurve duke u qirur e bërtitur. Pa dushim, preardhja e fisme, ashtu si që ka të reguar edhe vetë pejkamberi pa që qofë mbi të, është një vlerë për njëriun. Prandaj ajo që është ndaluar në këtë kuadër nuk është fisi, soi dhe preardhja, por mburja vetëm me preardhjen dhe përçmimi i të tjerëve për shkak të origjinës tyre. Në periudhën e ignorancës, krahas faltarve dhe orakujve, edhe i tartë librit, e hlul kitab, e brend dhe të krishterët përbënin një burim me rëndësi të dijes. Pjestarët e këtyre dy feve konsideroeshin si më të diturit nga populata analfabete arabe. Ata qoftë për çështjet fetare, qoftë për çështjet kësaj bote dhe të së u drejtoheshin idhtarëve të librit që i jetonin për rreth. Rasti kur, pasi pejgamberi ynë pa që qof mbi të mori zbulesën e parë në Mek, bashkëshortja ati, atigja, e tij Atixhia e çoi atë te Varaka ibn Nevfeli, i cili ishte një dietar i krishterë dhe i tregoi atij për vojën e përjetuar, është një shembull tipik i këtij lloji. Edhe fakti që kurejshët i pëstin hebrejnët nëse Muhamedi pa që qofë mbi të është apo nuk është pe i vërtet, të regon të njëtin realitet. Hebrejnët e krajinës së hijazit, duke qënë nga i e librit, kishin dikim të madhë mbi Arabët. Madhë i Arabët me inferioritetin që nuk kishin libr të shpalur dhe pe qenë betuar solemnisht për Allahun se nëse u vjen dë një pe i kamber para remruës, ata do të ndjekin udhëzimin e tij më fort se çdo popull tjetër. I dërguari i Allahut paqja qoftë mbi të mbante një qëndrim më të rezervuar ndaj dhëtarëve të librit, të cilët ishin një burim me rëndësi dijeje në periudhën e ignorancës. Në një hadith këshillues ai thotë: "I, thot, I dhëtarët e librit as mos i miratoni, e as mos i përgënjeshtroni." Por thoni: ne besojmë Allahun dhe atë që na shpallur neve. Në një jetë kuranor që edhe pejgamberi ynë paqja qof mbi të ka këshilluar të lexohet, thuhet: Ne besojmë Allahun, atë që na shpallur neve. Atë që i ka shpallur Ibrahimit, Ismailit, Isakut, Jakubit, fiseve dhe atë që i ka dhënë Musait, Isait dhe pejgamberve nga Zoti i tyre ne nuk bëjmë as një dalim me styre dhe ne vetëm ati, Allahut, i përullemi. Në një adith tjetër i dërguari i Allahut, pa që e qovë bitë, lejmëron se nuk kando një të keqe që trasmetohen, gjera mësim dhënëse, nga bitë e Izraelit, qoftë këto deklarimet pe i kamberit tonë, qoftë trasmetimet për shqetsimin e ti nga që omeri, po ledzonte me kureshtje shkrimet të teuratit, na bëjnë me dije se kur U referohemi informacioneve të idhtarve të librit, duhet jemi të kujdesshëm dhe selektiv. Si qiet, shokjerie e ignorancës, të cilve nuk u kishtë ardhur ndë një pejka mber dhe libr hynor, për të përfituar informacione për të ardhmen u reflektoheshin faltarve, kahin u besonin burimeve si orakuit, arraf, për të cilët me ndonin se kanë kontakte me gjindet apo me fuqitë të tjerat nbi natyrshme, ose nxjerrin përfundime nga disa bestytni si enua, astrologjia dhe meteorologjia popullore dhe rënja e yjeve. Tërheqja dhe kurreshtja për gjërat e mistershme e madhështore që e kanë të gjithë njerëzit vlenin edhe për ta. Kurse si pas kuranit, të fshehtën mund të di vetëm Allahu i cili u azbulona të vetëm atyre që doa i. I dërguari i Allahut të pa që e qoftë mbi të, Nuk e kam iratuar simpatin për mendësin e ignorancës dhe për për të mbajtur gjallat të edhe pasardje si islamit. Në këtë kontekst, a i gjithmone ka kundrështuar falin dhe bestyt kurse njerëzit të cilët nuk u japin vlerë dhe nuk i zbatojnë në jetë në tyre këto loj burime shtë dijes, i ka përgëzuar me këto fjalë. 70.000 njerëz nga umeti im do të hyjë në gjenet pa u marë në logaritë ata që nuk fryjnë, nuk besojnë në gurt keq dhe në çdo çështje besojnë e mbështeten tek Zoti i tyre. Kurse kiafe spekulimi për preardhjen, moralin dhe karakterin e dikujt duke analizuar strukturën fizike, si dhe nesebi gjenealogjia, dije për këto të mbështetura në provojë dhe akumulim të informacionit, zotriu ynë pejgamberi paqë qof mbi të i kamiratuar. Pejgamberi i paqja qof mbi të, të cilit i vinte zbulesa hyjnore, që është një burim i sigurt dhe i padiskutueshëm dije, derisa ishte gjallë e pa të ndaluar çdo gjë që binte në kundërshtim me zbulesën, kurse burimeve të dijes që mund të përzihen me dijen hyjnore, u qasej me rezervë. Megjithatë, qasja e tij ndaj burimeve të shëndetshme të dijes, që ishin produkt kolektiv i periudhës, dhe që gjejnë pranim nga i gjithë njërzimi, ishte pozitive. Periuda e ignorancës, besimet dhe adhurimet. Transmetohet nga Ebu Malik el Eshariu, se pejgamberi pa që a qofë në bitë ka thënë, janë katër gjëra që kanë betur të ndjekësit e mi nga traditat e ignorancës, e ata nuk mund të i praktisin lehtë ato, ato janë mburja me prejardhjen, për shmimi i originave, të kërkuarit e shiot nga hyjet dhe vajtimi i të vdekurve duke u qirur e bërtitur. E buhurejre trasmeton se i dërguar i Allahut pa që e qofën bitë e ka than, nëse dikush nga ju betohet dhe thot, betohem në latin, të thot, la ilaha il Allah. nga Abdullah i ben Mesudi, se pejgamberi pa që e qofën bitë e që re fytyrën me duar, që e robët dhe qirët e vajton si pas zakonit i njërancës, pas të vdekurit, nuk është prej nesh. Trasmetohet nga Iben Abasi se pejkamberi pa që qofë në bitë ka thënë, tre kategorit e njerëzve që Allahu i uren më shumë janë, a i që bën tirani dhe padritsi në teritorin e haremit rëthmekës, a i që përpichet për të praktikuar dhe mbajtur gjallë traditat e periudhës së ignorancës në fenë islame dhe ai që dëshiron të derdh gjak padrejtësisht